Mazhuranca filloi shtrimin e rrugës për rikthimin e opozitës në parlament. Kryu i grupit parlamentar të PS-s i propozoi deputetëve të pranonin kërkesat e demokratëve për dy komisione hetimore, atë të emërimit të personave të inkriminuar në administratë dhe atë për serverin e tatimeve. Dua të nënvizoj që të fillim se lidhur me dy kërkesat që ka bërë opozita për komisionet hetimore parlamentare, mazhuranca nuk ka qenë fund. Ajo, sot e kësaj dite, opozita s'është e pranishme në parlament. Ne jemi në të njëjtin qendrim, jemi plotësisht dakord me vendimin e gjykatës kushtetuese, jemi plotësisht dakord që të zbatohet kushtetuta dhe kërkesat e ligjit për komisionet hetimore, prandaj dhe kërkojmë që kërkesa e opozitës për dyja komisionet hetimore, si për atë të tatimeve, ashtu dhe për të administratën publike, të përfshihen sot për të miratuar në rendin e ditës. Ruçi pranoi dhe propozimin e demokratëve për barazimin e kohës së replikës pasi flet kryeministri, por ai refuzoi kërkesën e bluve për të rritur numrin e deputetëve në komisionet parlamentare. Përkundrazi, Ruçi kërkoi ndryshimin e rregullorës së kuvendit, duke u kthyer në versionin e vitit 2004, kur një deputet mund të merrte pjesë vetëm në një komision. Kthehet formulimi i pjesëmarrjes deputetëve në komision, ashtu sikurse e ka pasur rregullorja me konsensus e miratuar në 2004, që do thotë deputeti merr pjesë vetëm në një komision parlamentar. Edhe kryeministri Rama u shpreh i gatshëm të dëgjojë propozimet e opozitës për të evituar hyrjen e personave të inkriminuar mes deputetëve. Nëse opozita ka ndonjë ide konkrete, ndonjë propozim konkret, ndonjë plan konkret për se si mund të çmtohet në jetën e tjetrit, në funksion të integritetit moral të gjithë përfaqësuesve të popullit në këtë kuvend, ne jemi të gatshëm ta shqyrtojmë dhe ta diskutojmë propozimin apo planin e tyre. Duke u kujtuar demokratëve se kanë mes tyre një person të dënuar, ushtroi edhe një pyetje. Nëse opozita kërkon që për gjëra të prezumuara, të imagjinuara apo të tejkaluara plotësisht në filtrin e institucioneve ligj zbatuese, njerëzit duhet urin kokën dhe duhet mbajnë përgjegjësi, çfarë duhet bëjmë pastaj si kuvend me këtë të burgosur ordiner për mashtrim dhe korrupsion që e kemi pjesë të kuvendit Shqipërisë. Kaq. Me 72 vota pro dhe kartonin kundër të Bashkim Finos, parlamenti miratoi ngritjen e komisionit hetimor për serverin e tatimeve, ndërsa ai për hetimin parlamentar të personave të inkriminuar në administrat gjeti dakordsinë e të gjithë mazhorancës. Dy çështjet e tjera që kërkojnë ndryshimin e rregullorës së kuvendit u shtyn për një tjetër seancë, pasi nuk u bë mundur të mblidhen në kohë Këshilli i Rregullorës dhe Mandateve.